Janë tranu këta rinia sodit, Jo, krejt. po, jo, A po. lënë të mitë e tut. Që më qika e kunatit, kem si e ma mirë të pi qaj që aty, veç kur të ka prua çantën e madhe me shminka, hop, lëp, në tavolinë. Na çajat aty. Këtë jo aty. Mës janë ike, tap shminka të piqe, një ka një, hop, hop. Ja nisi mu ly, mu në gjithë dhe kemi shku dikon. Na e këshyrshim, kur pi bën telefonin, s'pe kap kështu frajerica. Po. Po, hop, në interfon. Pes pare nuk i dha që jem na aty. Ku? Ku e Ja, nishin ja. kjo krejt? Po, po, na veç e këshyrshim që shto, masi kunati s'folke qa me fol na. Po, pra. Pja bën ai. Alo, qa bone? Kjo, heq, kush je? Ai po thot, Dulla. Cili dull? Qysh me tregu, Dulla ai që pak i shkurt. Nuk po të njoh. Qysh me Tha- s'pe një pe thirë? Po, tha Dulla, tha që jam pak i trash. Po. Jo, s'po të njoh, s'po më kujtosh. Dulla din pak si qel. S'po më kujtosh edhe u lyke s'u nal keq. Qysh me ta spjegu? Dulla tha, din pak i trashe, pak si qele. Ja, ja, tha, s'po më kujtosh. Ë, Dulla me X6. Oh, ku je bejtjeri që? Ja, po. Po dhe, Po, po. X6 ju kujtu. E, ku, ku për ta. Po. Ja, vallaj. Jo Murati, po Fiati. Në burg. Jo në burg, i kisha vra, mos i kisha vra në burg, ja ishin mush men, ja ishin kalb, njona. Njona i zvo. Ja, po. A di që të na në burgë? Po, A të dina jo? ajo? Ajo. Ha, U qka? shku te burri, se e kom burg. Po, Ajo. edhe? Edhe kishit. Burr, Allah i le qysh po kalon këtu. Ha. Ka thonë, fort mirë oj gru, si në shpe. Shi, Si boll mirë, ko menu që burgi është i keqe, hekin gjinja, jo vallaj gru, fort mirë si në shpe. Teshat pa e kurus, ushqimi pa pikë shije, televizor kush s'më lën me këqyr çka duhen e, me dal kur duhen e, kur s'më lajnë, ama isto si në shpe. O, valla, s'ka vaj. U bre një me ta posh, migjën ta Ku me posh. pe? O, zët po i mira i Po, plak. valla fort e i mirë. E, u nalë ma bon, oj hyrë, tha qysh je, thash po qysh ko me kon, po më dhomin krat, po më dhomin kom, po më dhomin dur, s'di thash a ko na i vem trup që s'po Ku më s'po dhem. dhem, po dhe. Thash po ti bac, qysh je? Tha unë tha super, tha si bebe. Qysh më thash si bebe? Qashtu mirë tha si bebe. Pa flok, pa dhëm. Edhe sot në sabah jam pshurë edhe jam dhinë vetë. Po, jo, kindër, thaj, pa po, kindër. Nërë me men, ish prish njerë me gru. Ha. Mama ti edhe ky nipi e, s'po folin. E ky nipi pja bën, o gjysh. Këty na here bre kur u idhnejshe me gjyshën në aksham, sa ba u pajtojshi, ka që një kohë që s'jeni pajtu. Thot, e, me gjysh, ai që na pajtoj ke në aksham, më ti u dik, qata.